Përshëndetje të ndëruar shikuesjen e me edicionin e lajmeve të orës 12 në RTK. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka deklaruar në një intervistë për BBC se Kosova po pret refugjatët afgan me zëmërgjërsi, duke përmendur se edhe vetë ajo ka qenë refugjate dhe se ndjen këtë situatë. Osmani ka thënë se Kosova është e gatshme të ndihmojë dhe si shtet tranzit për refugjatët afgan, sepse si pasaj, vetëm kur punohet bashk do të arrihet të ndihmohen. Presidentja përmendi këtu edhe rastin e Kosovës kur u shliruan nga regjimi i Serbisë. Ndjekim një deklaratë të presidentes. Ne treguam gatishmërin ton pa hezituar për pranimin e refugjatëve. Për numrin e sakt po diskutohet, por nuk do të jemi vendi që do t'i thotë jo këtyre refugjatëve, këtyre njerëzve në nevojë, derisa kemi hapësirë. Në fillim kemi menduar se do të ndodhë pas disa jave e do të kemi kohë për të përgatitur, por duket se nevoja për disa është më e madhe. Jemi në kontakt me partnerët tanë amerikanë dhe do të dihet pas 2 apo 3 ditëve koha e saktë se kur do të vinë refugjatët e parë. Është me rëndësi që së pari si njerëz e më pas si lider të tregojmë leadership në këto situata të vështira. Duhet të kuptojmë se nëse nuk punojmë së bashku, nuk do të jemi në gjendje të kemi sukses. Rasti i Kosovës tregon këtë. Vetëm kur Shëbaja, Britania e Madhe dhe antarët e NATO-s punuan së bashku, arritën të amposhtin regjimin e Miloševićit dhe të sillnin paqe, jo vetëm në Kosovë, por gjithë Ballkanin perëndimor. Rritja e numrit të infektuarve ditëve të fundit ka bërë që qeveria Kosovës të miratoj masa të reja anti-Covid. Dhe është shënuar numri më i madh të infektuarve, 2110 persona, ndërka që kanë vdekur 4 pacient. E me vendimin e qeverisë nga 20 gushtin, ndalohen dasmat dhe ahengjet, mbyllën lokalet e natës, gastronomia punon vetëm deri në orën 22:30 dhe duke bartur maska në ambiente të mbyllura. Vendimi parashë po ashtu që të gjithë qytetarët që vinë nga vendet e cilësuara me rrezikshmëri të lartë, duke përfshirë edhe qytetarët tanë, tu kërkohet certifikata e vaksinimit ose testi negativ. E Komuna e Prishtinës do të vazhdojë me realizimin e testeve nga data 20 gusht në qendrën e mjekësisë familjare në Emshir. Orari punës do të jetë 7 ditë në javë, nga ora 8 deri në 15:30. Kryetari Aleancës Kosovare të Biznesit Agim Shahini tha se vendimet e qeverisë që kanë të bëjnë me masat e fundit janë kundërthënëse se më njëra tjetrën dhe janë marrë pa një analizë të mirë. Ai theksoi se këto masa po ju shkatrojnë dëme bizneseve. Ka tregu se qeveria shpesh merr vendime kundërthënëse njëra me tjetrën, nis nga fakti se para disa javë morr një vendim të panalizuar mirë dhe hapit e tërë ekonomin pas një kushtë. Kurse pa e logaritur që diaspora jonë po vjen, po hapet ekonomia, qytetarët e vendit pa vaksinuar, të pa ndërgjeshëm dhe të përgjeshëm për mbajtjen e distancës dhe rujtjen e shëndetit publik, dhe kjo krijoi një numër të madh të infektuarve, e që kjo e shtyri qeverinë e vend të merë disa masa kufizuese të cilat mendoj që e kanë dhe bartin humbjen në ekonomi, por qeveria duhet të ketë një analizë të thukt se cilat janë humbjet në mbyllje apo cilat janë humbjet në shëndetin nëse janë vazhdojmë kështu që janë pa kufizime. Kryetari ODS Hotelerisë dhe Turizmit Hysen Sogojeva deklaroi se ka filluar anulimi i dasmave nga kontaktet që ka pasur me pronarët e restoraneve pas vendimit të qeverisë. Ai tha se pas rritjes së numrit të rasteve kanë respektuar vendimin, por nuk do të pranojnë asnjëherë mbyllje totale. Po, s'pari ne, para se me marrni këtë vendimin e fundit, ne patëm ta kemi një ditë përpara me ministrin. Edhe u dakorduam që deri në 150 veta mbahet. Do të ajnjë dorësmat e këto, me kusht që një kërkue testin negativ ose bilespoku vaksinën e parë. Mirë po, dy fishimi, ose të thëmë asu tre fishimi i rasteve, do të thëtë në qitit gjithë dhe prej sistemit, dhe në një farforme, kërë kam rastin 2000 e dishka, dhe vendimin e masave që i prezentoj ministri
në kabinetin e qeveritarë, dhe të të min parem u pajtum se në bitë gjithar shëndetit. E vërteta që në ka dëmtu në këtë rast, dhe në ka dëmtu si të mëtë biznesit, salat dasma, estradën e shumë gjona tjera, mirë po, kur marëm parasysh një numër ka që i madhë, atër kur e pyetje shëndeti, duhet më pajtu edhe me te. Shërbimi korrektues i Kosovës ka njoftuar se sot rreth orës 8 në qendrën e paraburgimit në Hajvali, një paraburgosur i lindur më 1988 është gjetur i vetvarur me jelekun e tij në dritaren e dhomës. Për të kuptuar për rastin më një herë shumë ka qenë intervenimi i stafit korrektues dhe atij mjekësor të qendrës, me që rast të shdërguar me urgjencë në emergjencën e SSKUK-s. Shenja jete, por pavarësisht për pjekjeve për animim, ai nuk ka arritur të mbjetoj. Si pas njoftimit i ndjeri ka qenë përdoruesi drogave dhe me çrregullime mendore, me trajtim psikiatrike, psikologjik. Ishte kjo të raport këtë edicion të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.